Roza shpërthen në lot nga ofendimet që Romeo i bëri dhe ajo përlotet duke ofenduar Romeon dhe duke i thënë atij se ai nuk është burr dhe se ai është kalamamuti. Kjo reagim i thellë emocional shkakton një valë të re tensionesh dhe emocionesh në shtëpi. Ndjenjat e përdalsisë dhe të papajtueshmërisë rriten midis Romeos dhe Rozës, duke krijuar një ndjesi të madhe të përçarjes dhe tensioneve. Të dy personazhet janë të përfshirë në një cikël të neverishëm të akuzave dhe fyerjeve, duke e bërë situatën edhe më të vështirë për t'u menaxhuar. Në këtë moment të tensionuar, shikuesit janë të përfshirë në emocionet dhe ndjenjat e personazheve, duke përjetuar ngjarjet dhe përplasjet në mënyrë të indirektuar. Ata shpresojnë për një zgjidhje të arritshme dhe për një marrëdhënie më të qetë mes Romeos dhe Rozës, por tensionet duket se janë duke u rritur gjithnjë më shumë. Një zgjidhje e mundshme për këtë situatë tensioni mund të jetë një bisedë e hapur dhe e ndërgjeshme mes Romeos dhe Rozës, ku të dy palët mund të shprehin ndjenjat dhe përvojat e tyre në mënyrë të qetë dhe të zgjuar. Megjithatë, në një ambient të tensionuar dhe emocional si në Big Brother, gjetja e një zgjidhjeje të pajtueshme mund të jetë sfiduese dhe kërkon përkushtim të madh nga të gjithë pjesëmarrësit.